Zot. Ka la të lirë, pa nesi ka. Qa do? Ku je? Rob ta di ku jam në Barcelonë. Në të bësh, mi bari? Nane, motra, kam magazin. Ja, qa shpi bari, qa thon ti. Sa ta ishe të bo me menër, ma hap një, kot se kot unet jam. Po hapa po da, ose po të shkoj marrë, fitoj ta deqën. Shi, sa mirë, di, gati ka dhe çmimin. Po tash, në TikTok qas në gjë. Po në TikTok, me TikTokun e zemër qas du del, që del mesh, po puna është, që janë vërteta, se TikToku qas shpiv. E, po të banë që duket, si janë nga shtëpia. Mirë, si ki qenë, ja i sekond. Ata bëjmë i lojnë, ne? I loj të shumë me bëllon me traf i loj. Po ku ke shanse me më rreti mua, i shoqe. Këto i në qartë tu, gjujnë kundra teje dhe fitoj unë. Apo jo? O kur vecim pak vish like është ta rrafi herën këtë i duket vetë i fort tiro. Jo, s'të ngjoj. Hajde fol. S'të ngjoj. S'të ngjoj, jo. Po tani, am gjon tani? Tash po, tash po. Po pse kur thoshin am gjon, jo s'të ngjej, the. Jo, është atë të pa me mikën. Ah, je për të nxjerrë E. se. Ah. O grupi i parë zotin gifti i parë është për ty ma bëni një snipe ta rraf herë ta më No, në modër nuk ke shans, u blloku. E, rëp, mos ma leni me hup lojën me shta plak se m'bën mu këtë numër keshe se keshe është kështu. A punon kjo? Po që punon kjo gjithë ditën në TikTok, rëp ja ka bo zoti risk. Pse të punoj budalla është ke me punu? Reklama ban, lek TikTok fiton. Reklama, pra reklama puna është. Po rëp të mota, thonë si gomar gjithë këtë audiencë, mas zalla me fitu lek. Po i trashi, pse s'po reklama saktë, se kam marrë me të pyet. Po s'baj më rëp të mota se më duket vari lesh sot na njëri thotë hajde marr Nuk është reklama. fare lehtë se bëj reklamë jep tjetrit. Po Ti thot tjetër na ti njëri pra zemër. punën ai të paguan për E, thot na njëri për shembull se boshe tip vari leshin, tip degenerate. Thot na njëri hajde marr reklama rrotën sa e kam, thot sa lek don. Rrisi legen. A bën reklama, thot po hajde marr Jo, reklama. nuk është të marrësh reklamë veç me biznes, o budall. E qa biznes, se ke lloj tipa se kanë lek me të thy kryet rrep të mota, të fuq aty në biznesin e vet, i ke krejt armatosëm, hajde rruj karin aty, çka ke me po bë luftë me Jo, ta. jo, jo. Po e ka se s'bëjën ashtu oj shoqe. Ti ti u mi shku vetë te këmbët e veta tjetrit. Po jo më vajt. Mi shku me këmbët e mia tjetër aty. Po më se të shi ti. Okej, ke ti Ta ke bën e gjë. Mirë ki qenë. Mirë më kalojmë për zonë. Që sa cop kam pi në modë, që be? Do të ku piu sheqer, ujë me sheqer. Në modë që sa kam pi gjerë sot. Bëj Ja kam mirë. nxjerr deficit rrep të modës si djalin shno. E, apo i shtrejt mi blen marketo? Po jo, po Jo, thom, ja moj, 2 euro ca. shënoj 2 atë. euro 90. Shënoj si t'jep daja. O grupi like dhe share pa shkruajtën e juaj, kokën e juaj tre pikshat ku ti keni, vazhdoni. E, mos e leni rrep të modë. Ua, e, ha mos e fire e, është si çaj duket Po vetë fare, ti, pra ku ta fare, hapur. po shosh, jam 1700 piku, na kupton, do të më zhyt burri uj pak një 50 euro ma mor lojën. Ku i kam ato këto të mia që ja kanë inat këtë vinë gjuke unë. Hajde, hajde, gjuni, kush e ka inati këta? Kush e ka inat këtë? Ah. Një gjatë mirë e ke, thot, një gjatë mirë, thot e ke me shajt nuk shan, që të të mirë e kam. Me shajt nuk shaj. Që të mirë e kam. Këtë ma kanë inati, se s'shaj. Ja. O, sa pas, jo, ata nuk i pi ata me moll. I du që O shtonë. grupi parë zotin kokën e juaj më jepi tre Hajde, myt një. piksha ato re. Shi fillun femra të më gjujtë rëp të motrat, o jo hong sha zemër, në I na çare. I na çare të drejtë. Ha? Me që i dana që nga kjo, se rriga në ngri tip travestiti. Po, me që shtu i do. O grupi like dhe share. Një muj ka me ble kostume, me bë me më thonë prep ble kostum tjetë do ju shkërdhej njerën e familjes. Se sa ble kostum shkërdhej dy kolumbianë ashtu. Qari. Da ble edhe i tjetër, mos më thoni ma, se më janë bë kostum Angela ti hedh, ble kostum tre tani tre tani. Çare o ti? La. Po i tre se si blaj marr, s'kam nerva mi la. Ti s'po s'e nerva mi la, po do. Ah, faleminderit shumë të rritë zoti. Grupi Haj, like dhe gëzuar. share, prap të pirë, ua. Ha, me ku je ti? 4000 pikë para unë. Pa shkokën e ju mos bleni çdo tani të A po mi loj me dënim, shënon e motre. E vejmë sonte, Darë të dënime, se s'duhet unë. Ai hera parë që Me e filloi të dënim. kapin dy. me dënim me gifto i budalle. Kush e ke? Me gifte po, me gifte por. Po hupa unë gjuj Luan, po hupi ti të më gjush Luan. A si nxjerr jetë direkt me 10 kë, a vazhdo e uli çik betin direkt kë. Po ç'do ta bëjmë ne me dy zemra? Për kokë time ndar, për kokë Po. time. Po mos i thirr për privat njerëz. Jo, nuk kam ken privat, do të ishte hedh story. Po, hedh story, edhe kërkon kërkon ndihmë. Jo, s'kërkoj ndihmë të tjerë, kam lojë. Në këtë orë kam lojë. Po hupa unë. E bëj me Luan. Po hupa unë do gjyj Luan. Po hupa ti do më gjysh Luan. Edhe po hupa prap mos ma merr Luanin ti mu. Jo, po, Luan do marr, se prap Luan luftoj. Po pse shan mër o ti, o ti, o ti EU Piza Lina, futu pak. Isha thot njoni, thot njoni ju qifsha të dyve, ta qifshim ne familjen të dy. Ti shkërdhefshim çat më dera. Na po, shajt. Po kjo e vëmenje. Ja, ja, me shaj se. Mos shaj ku jemi. E, mos më thoni prek unë se nështë e prek unë dhe pat keq. Mos më bëni mu numra se që u bëj u vras familjen. Ua, kokën e ysë, dojmë 4 pika shku një avion, ja marrim. No, në mos ma merr dot lojën ti mua, i shoqe. Oh, Luj tan ditën që do një marsh, ne marsh një lojë atëherë do të jep çat dush. Hajde bashkë forconi çik, shpërndani çik live-in. Forconi çik, forconi çik çuna. Forconi çik. E ke problem me mua?